Ku jeni ju kalaveshat e Lëvizjes Vetëvendosje? Ha? Po e shihni çka boni baba juv e nona juv. Po e shihni që na prishim me Amerikën. Kë? Tash këta ikën pasi. Ikën, shkojnë në Serbi, ata një mojnë një kotë të një Greqie, kë Norvegji atje ka shpini, ka krejt i senet, po ku dëni me vetë jo? Qysh dëni me ardhë tash ju kanë Kosovë, ani këta diasporës. Çka dëni me thonë, baba ju s'o këty, nona jo. Çka dëni me lyp ju këty? Nëse më shoh, ishi mua kuku, s'keni lanë gja ftyrë duke pa më shoh. Unë të kallzu realitetin. Oh, hiqu tyne. Jo nonën, babën, e kënej. Tash, shka po? Ka ti që ku të bjerë në Amerika, sho plak. Ku ta kthe shpinën? Merr fund. Nëse e keni dasht ju me kthy shkijet me i po këty me jetu me ta diçka tjetër. Veç baba ju ju ka tradhtu. Edhe nona, dyt. Unë sa hora muj me qit një kom, po s'po du se s'jam n'disponim që tash. Me e thonë, edhe kësaj Vjosës edhe Albinit. Zoti ju marroft. E shkatrrut Kosovën. E hasmut popullin. Me Amerikën e prish trenin. E ku në hamamin doni me bo ju venin? Ku? E dini more të mirë. Juve ju rreshin në sy, jo baba nona, baba nona, baba nona, a kur jenë shku jenë ul atje me pije me hongër grupi i ngushtë i tyne, a di çka kanë thonë ata për juve? Hi lumt na të lumt që i kem këta budall. Na pshtun. Zoti ju vraftë. Mu ja nis me më sha. I shtit edhe tu një farë këllëshari, sikur ai tmerri hamami i pagut me pare për me hi me më sha, kur ja vizatova Kurtin para gjykate. Vend si me më falenderu. Edhe ju e patë edhe vetë. Unë jam i drejtë. S'i kam kërkuj borxh, s'kom tradhtu kërkën, e këqyri në sy drejt. E kom këqyrë në sy drag, ja ngulsha sytë, s'ka guxu kurrë me më këqyrë. Një herë tinza pak, edhe tinza. Se s'guxojke me këqyrë në sy, se i kisha thonë, çka më këqyrë, çka ki, pse po rren? Pis, i thom në sy, pes pare s'i jep. Kur e di që pis. E trashullo kjo Vjosa. Kur ka nga njeri të shën gjithë rruza në pemë. E pare, boll, blej villa, blej në që ka mu sharë të nëndë, ai burri i saj veç në kom mrama, pse mos me qitë rruza në peja, për i qoj qika në shkollë me dy xhypa, të blindum. Dhe me i rua aty a kolla shkollë, dej ta kryn shkollën. Po pse mos me çu bile me një xhyp, po me dy. Shikëti. Edhe me ja kthy te shpia. Kush ka bo kështu? Cili president? Kush s'bo kështu? Po, shoqja, bishti në shpinë, presidente dhe është, bëj çka du. Jo, bre, s'mund bëj çka du. Kë, kë kastraveci, i shoh në gjykatë, 30 xhypa, po, po të vynë gjithë ata, 40 roje. Unë e fik kalli vetë, unë unë gjënë aty. Ka shtinin për podrumi, as di ka shtinin kër kurras në altë atje, 20 roje mas meje, 20 mas ati, 20 mas të rua, di thosh, ka kanë më rëvre, nole për këqyri, pa që së më këqyrë kë. Shka bon, thash ti, unë me qëllim që gjykata di ka më thonë, Nuredin Gashi, apo Drenica, apo Selmani, faleminderit që ne solle këtë njeri që këna lypë, ka gjamë më ti, e mi janë gjitë prangat, vëllo, e me nesha që është. Ata ja. E, që është të lëshue, vedhë, lëshë, dhe bë të zeza, lëshë, bë, këta s'di më nalë, e ma që tash, Amerika, i ka deklasu në birë të veshit edhe tash persona non grata. S'keni babë, as s'keni nonë mu ju. Marut, u kry puna ju. Babën e vërtet e kanë çu atje në Hagë, që tash vjen, edhe pa kësmet. Edhe këta tash, S'kanë ku me bo venin, po edhe ju s'keni ku me bo venin, se e keni flliq edhe ju, kur jeni ardhë atje në diasporë, e votë të ne, ju kemi identifiku krejt në gjuhën tash. Ma shkurt e trup që the keni shokjami, keni marrë fund. Unë i drejt, edhe gjithmonë i drejti fiton. S'ma ka ni mu kur drejtsinë kum foli, kum knu edhe gjithmonë e tham, pes pare s'i japi. Kaloni mirë. Babën e keni smut edhe nanën. Mos harroni.